Përveç majorancës që nëpërmjet Komisionit Gjafa e kërkon të vendosë nën kontrol drejtësinë dhe një pjesë të opozitës e cila e anatemon dhe linçon prokurorinë e posaçme për shkak se drejtuesit e saj janë duke u hetuar për korrupsion, censura që u bë nga mediat e mëdha intervistës së drejtuesit të SPAK-ut Altin Dumani tregon se nëse je i lirë nga ndikimi politik dhe klientelizmi mediatik ti e meriton të drejtosh prokurorinë. Është po e njëjta media që nuk lë politikanë korruptuar pa nxjerrën ekran përpara arrestimit dhe përballjes me drejtësinë, apo në raste të tjera që nuk i pasqyron progres raportet e Bashkimit Evropian, që flasin për institucionin e vetëm që është SPAK, puna e cilit jo vetëm përgëzohet dhe veçohet, por është i vetmi për shkak të cilit merr përgëzime Shqipëria, me një numër të konsiderueshëm hetimesh të kryera në nivele të larta të administratës dhe politikës, SPAK ka arritur të bëhet një autoritet i pavarur që mund të përballojë presionet dhe ndikimet politike. Për te shernajës së ditës dhe përpjekjes për ta vënë në kontroll drejtësinë dhe institucionet e tjera që do duhet ishin të pavarura, siç janë KLSH apo ILDKPI, mendoj se ka ardhur koha që drejtuesi i SPAK-ut të zgjidhej direkt nga populli. Janë 43 shtete në SBA të cilat prokurorët e tyre i zgjedhin nëpërmjet votës së qytetarëve në mënyrë që politikat i mbajnë duart larg. Zgjedhja e drejtuesve të institucioneve të pavarura nga populli është një hap që ka mundësinë të forcojë demokracinë dhe transparencën në Shqipëri. Po ashtu ky proces mund krijojë një lidhje më të ngushtë ndërmjet qytetarëve dhe institucioneve të drejtësisë, duke i dhënë njerëzve mundësinë të ndikojnë drejt për drejt në mënyrën si administrojnë këto institucione dhe si zbatohet ligji. Për më tepër, ky hap do të dërgonte një mesazh të fuqishëm se Shqipëria është e gatshme të bëjë hapa të mëtejshëm përpara në drejtim të integrimit në BE, një sistemi drejtësisë i pavarur ku drejtuesit e institucioneve të pavarura janë të zgjedhur nga populli, është një standard që përputhet me vlerat dhe praktikat më të mira të BE-s, edhe do të ndihmonte Shqipërinë të bëhej një shteti plot demokratik duke e çliruar nga ngërçi një politike 34-vjeçare që e tërheq zvarr vetëm për interesa personale.